Ky është horoskopi për sot këtu në Gota News. Tashi, gjërat po nisin të zgjidhen në jetën tuaj, veçanërisht në aspektin romantik. Është më rëndësi që të përqafoni eksperiencat e reja, ndoshta fati mund t'ju dhurojë një lidhje shumë interesante në ditën e vijim. Demi, universi do të ofrojë shumë mundësi për ju, por është në dorën tuaj për t'i kapur ato. Veçanërisht në aspektin profesional do të keni shumë surpriza të këndshme, të cilat do ju bëjnë ditën shumë të bukur. Binjakët, sot mund të ketë shumë lëra rreth jush, që mund të jenë argëtuese, por edhe njëkohësisht të lodhshme. Lajmi i mirë se do të jeni në një pozicion fitues në pothuajse çdo gar. Gaforja, dhurojeni vetes më shumë pushim. Lodhja e tepërt në këto momente nuk do t'i bënte mirë askujt. Në lidhje me aspektin sentimental, gjasat janë që të merrni lajme pozitive. Luani, djesia juaj e aventurës është empret tani. Për këtë arsye këshilloheni që të dëgjoni instiktin tuaj të brendshëm, duke dal nga përditshmëria. Në aspektin sentimental, gjasat janë që jo gjithçka të ecë sipas parashikimit, por lajmi mirë se gjithçka do të jetë kalimtare. Virgjëresha, thell brenda jush e dini mirë se çfarë po ju pengon për të ecur përpara. Sot universi do t'ju njoftojë se është koha për të përballur me të dhe të shpëtoni një herë e mirë. Këshilloheni të tregoni më shumë kuraj për të përshtatur me të vërtetat. Peshorja, brenda jush ekziston qëndrimi se mund të bëni gjithçka. Fal eksperiencës suaj të gjatë, gjasat janë që vërtet të keni sukses. Mbajeni këtë qëndrim çdo ditë dhe do të shikoni se optimizmi do t'ju shpërblehet. Akrepi, një dramë e vogël sot do t'ju drejtojë drejt një tranzicioni të madh në jetën tuaj dhe ju duhet të bëni maksimumin. Nëse ja lejoni vetes që të tregoheni më i hapur, do të jeni në gjendje të lidheni me njerëzit në mënyrë më efektive në një mjedis publik. Shigjetari, ka shumë energji rreth jush sot, por mungon vullneti për të kapur shansin. Përpiquni të jeni më aktiv në bisedat me të tjerët, sepse aty mund të tregoni aftësitë tuaja të vërteta. Në dashuri mund të merrni një impuls të ri mjaft pozitiv. Pricjapi, të qenurit krenar për veten është një mënyrë e mrekullueshme. Dilni përpara pasqyrës dhe konfirmojani vetes se ju keni shumë vlera. Në fund të fundit, nuk mund të mbështeteni gjithmonë tek të tjerët për të fituar vetbesimin. Ujori, ndiheni sikur jeni duke lëvizur shpejt, por pa asnjë indikacion se ku po shkoni, atëherë ndaloni dhe reflektoni. Nuk ka asnjë kuptim që të humbisni më shumë kohë nëse jeni i paqartë rreth planeve tuaja. Peshqi, nëse jeni duke menduar për një lëvizje në karrierë, dërgimi disa mesazheve tek njerëzit që njihni në biznes mund të sjellë disa drejtime shumë interesante. Nëse jeni duke kërkuar për romans, dikush nga e kaluara juaj mund të jetë interesuar për ju. Për më shumë video të tjera, mos harroni të na bëni like dhe subscribe në Gota News Albania.